disa faktorë. E para është padituria. Ka njerëz që nuk e njohin rëndësinë e ruajtjes së lidhjeve me njerëzit e fisit. Nuk e njohin paralajmërimet që përmend Allahu në Kur'an dhe Muhamedi sallallahu alajhi wasallam hadithe të vërteta. Për shembull, ndoshta se kanë lexuar ajetin e Kur'anit apo nuk e kanë dëgjuar fehel asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Mbase ju nëse do t'i ktheni shpinën librit të Allahut dhe sunetit Muhamedit alayhi salatu wassalam, do të bëni shkatrim në tokë, do bëni kufër, do shkeni ligjet e Zotit, do derdhni gjak dhe do kapusni lidhjet me njerëzit e fisit. Pra një nga format e shkatrimit, një nga shkeljet, një nga gjunahet është edhe kaputja e lidhjeve me njerëzit e fisit. Çfarë sjell sipas ulaikel ladhina la'anahumullah? Këta janë njerëzit që i mallkon Allahu, domethënë i dëbon nga mëshira e Tij. Mos harrojmë atëherë se një nga gjunahet është kaputja e lidhjeve me njerëzit e fisit që ka përmendur Allahu në ajetin e Kuranit. Dhe ky gjunah mund sjell si pasoj dëbimin nga mëshira e Allahut të lartësuar, sepse thot ulaikel ladhina la'anahumullah fa asammahum wa a'ma absarahum. Është devocioni i pakët. Ka njerëz që nuk kanë aq devotshmëri, nuk e kanë as shumë frikë Zotit, nuk i ruhen zemrimit të Allahut. E dinë që e kanë detyrë me rrit lidhet me njerëzit e fisit, mirë po nuk e ka frikë ai sa duhet Allahut subhanahu wa taala dhe nuk i ruan lidhet me njerëzit e fisit. Kurimi kush është? Me pas frikë Zotit, me rrit dënimit të Allahut dhe me rrit lidhet me njerëzit e fisit. Me nimësia ka njerëz që e majnë veten lart, thot filani varfanjak. Ky tjetri nuk ka një pozitë as të lartë. Ose e thot, te ku duhet vin, shumë njëri që është i moshuar. Mase ka drejt kur thot që duhet vin te ku, por nuk ka drejt kur thot përderisa nuk kanë ardhur, unë nuk shkoj. Përderisa nuk më vizitojnë, unë nuk i vizitoj, thot, jo, duhet i ruaj lidhjen me ta. Për shembull, një njeri i moshuar me mesën, me nipin, me kushërinë e kështu me radhë, edhe nëse ata nuk vin, duhet me ruaj lidhjen me ta. Do të thonë mos më majt njeriu veten lart. Ku njëri u ndërpritën nga njerëzit e fisit një kohë gjatë. Ka vite që s'e ka vizituar xhaxhan për shemb. Apo dajën. Edhe tash më thot përdesa është jemi kputur një kohë gjatë, thot nuk kanë dobi, nuk ndjej diçka me shku me vizituar. Kjo është gabim. Duhet me u rilidh me të. Kur fisit qorton ashpër. Për shemb, pas një shkëputje shkon dhe viziton njëri të fisit dhe me të shkuar fillon me qortime të ashpra, ke bë, je bë. Ti pse e shkëput ka gjatë kështu më radh bën qortim të ashpër. Dhe qortimi i ashpër pastaj bën që të ftohet lidhja dhe ky njeri që ka ardhur mos vin më herë tjetër apo ta vonojnë vizitën tjetër. Ne duhet bëjmë kujdes mos i qortojmë ashpër njerëzit e fisit, qoftë nëse ata kanë bërë ndonjë gabim, qoftë nëse ata vinë rrall. Ne mund të nxisim që të na vizitojnë më rrall me dashamirësi, me të mirë, me buzëqeshje që do dëshironim që vizitat tuaja të ishin më të shpeshta e kështu me radhë, por jo me formë kritike, jo me një mënyrë të ashpër. Kur njeriu harxhohet shumë, kur vjen njeriu i fisit, natyrisht që duhet me i prit mirë njerëzit e fisit, duhet me i prit mirë musafirët, mikpritja është një prej vlerave, prej gjërave të mira, mirë po nuk duhet dejnë atë masë, sa që njeriu i fisit mendon që po shkova unë, harxhohet shumë, ma mirë nuk po shkoj. Nuk duhet që krijojmë të përshtypje ke njëri me fisit. Përkundrazi, duhet që tregojmë thjeshtësi, tregojmë dashamirësi, tregojmë shumë mikpritës. Pritje natyrshme. Edhe të bëjmë pritje natyrshme. Natyrisht musafirin dhe presim diçka më mirë, po mos krijojmë atë përshtypjen e gabuar për njerëzit e fisit. Ku njeriu nuk i kushton shumë rëndësi vizitorëve për njerëzit e fisit. Vjen njëri i fisit sikur ka ardhur njëri i zakonshëm. Sikur ka ardhur një pjesëtar i familjes. Do të tregon pak interesim. Dhe kjo është problem. Kooperacia, njëri është dorë trënguar. Nëse thamë nuk duhet me tepru në harxhim, nga ana tjetër themi që duhet me harxhu diçka, duhet me bë diçka plus, duhet me prit më mirë musafirin, njeriu në fisit, që ai ndjej gëzim,